Me 2 mars të këti viti, fshati Rogan në komunën e Kamenicës pas 15 viteve diskutim do të bëhet me shkollë të mesme. Madje kjo ka qenë gjithmonë prioriteti i kësaj komune. Kështu ka deklaruar në emisionin Eurotribuna kryetari i kësaj komune Begzad Synani. Shkolla në Rogan, shkolla e mesme në Rogan, 15 vite vetëm më diskutu. Çdo herë ka qenë në prioritet. Qysh ta ngrisim një shkollë, çfarë do të bëjmë me atë shkollë e tjerë. Me ardhjën time, unë besoj që kemi qenë shumë aktiv dhe unë kërkoj që edhe juve t'ju bëj me dije dhe t'ju ftoj që me 2 mars do t'a kem inaugurimin e kësaj shkolle. A je pranon se një pjesë e qytetit marrin ujë në fshatin Hogosht, por a i thot se kjo nuk po bëhet për munges të ujit, por përshkak se në atë fshat ujë është shumë i mirë për pije. Edhe unë e marë ujnë e pishëm, e kam rjetin në shpe, në shtëpe Tujsjelsit. Unë e kam po edhe në Hogosht shkojnë ujtë kitë, kësë është ujë i mirë, për pije, e përdorin për të mirë. Ndërsa, sa i përket ujtë pishëm, ju e dini që komuna, edhe pse është thirë, në sigurimin e sasisë ujtë, shtimin e ujtë pishëm e tjerë, është e, sa i përket kompetencave, është e kufizuar. Sa i përket akuzave të opozitës e kryetari Synani ka rritur shpenzimet, ai e ka pohuar të kundërtën, duke thënë se i ka zvogluar shpenzimet për 106.000 euro. Ka pasë derivatet e naftës, kanë qenë 116.000 euro. Kemi rënë 53.000. Kemi pasën telefoni fikse, telefonet, shpenzimet telefonit, kemi pasën 38.000. Kemi zbrit 19.000. Edhe, kur ta sho shpenzimet edhe menaxhimi i buxhetit të komunës, ne kemi arritur sakt, po them, sakt, që ti zvoglojmë shpenzimet për 106.000 euro. Kryetari komunës Kamenicës ka thënë se me marrin e mandatit ka qeni vetëdijshëm për sfida dhe problemet me të cilat do të balafaqohet, duke shtuar se të gjitha premtimet gjatë fushatës zgjedhore do të realizoj edhe për 2 vite mandat.